Franca dhe Polonia rikthehen në karantinë me izolim të pjesshëm në qytetet më të mëdha, pas shtimit të rasteve të infektimit gjatë javëve të fundit. Mbi 21 milion banorë në 16 qytete franceze, përfshirë dhe kryeqytetin Paris, janë zgjuar këtë të shtunën në izolim, pas vendi po përballet me atë që konsiderohet një valë tretë e koronavirusit. Po nga sot, në Poloni, dyqanet jo të domosdoshme, hotelet, sajtet kulturore apo sportet janë mbyllur për 3 javë, pasi ditët e fundit regjistruan një rritje të frikshme të rasteve në nivelin më të lartë nga muaji nëntor. Rastet e reja ditore janë rritur edhe në Gjermani me kancelaren Angela Merkel, që ka paralajmëruar se vendi po përballet tani me një emergjencë shëndetësore dhe masat shtrënguese do të hynë përsëri në fuqi. Sot, kryeqytetet e Europës janë boshatisur dhe gjatë ditës janë parë shumë pak njerëz në rrugë, kryesisht ata që kanë zgjedhur të stërviten në natyrë. Sipas të dhënave të Universitetit Johns Hopkins në Francë, nga shpërthimi i pandemisë, më shumë se 4.2 milion qytetarë janë infektuar dhe 92.000 kanë humbur jetën nga COVID-19, ndërsa në Poloni, pas një viti, janë infektuar thuajse 60% e popullsisë.